atave tjetër nga jo që e kemi speguar gjatë gjasht apo shtatë viteve pa që e pa kemi patur librin Riyadu Salihin pa në është një liber që ka të bëj me edukatën e kërkuasit të dituris me edukatën e studentit apo të themi me edukatën e gjithë besimtari. pesimtari. E kyliber është shenjteria e dietarëve. Nësi musliman, si duhet të si lëmi kërë që mususve tanë, kërë që tanë, kërë që dietarëve. Duke u bazuar gjithë herë në këshillat në këshillat Allahu ta zëvë gjelë në Kur'an në këshilat profetike dhe po ashtu në këshillat e djetarëve. Njëri u për të pasur bereqet në jetën e ti, pa që të që duhet të kapet për këto regula, pa ato që kanë këmësuar Allahu dhe pejambiri Muhammed sallallahu aleyhi ve Nëse ne shprejhim respekt ndaj diturisë, që për në mësohet, pa të shimë që Allahu Azogel do të nga begatoj neve më atë diturri. Dhe kundër të ashtë të pashtu. Nëse dikush e në përkëmbë diturin e dobishme, Allahu Azogel i alargonë në bereqetin e kësa diturije për gjokësit e ati njeri ju. Kemi hasë të shumë njerës të cilët kanë diturri, por nuk e zbatojnë atë diturri dhe ja kanë këthyre shpinën asaj diturrije, për shkak që e kanë në përkëmb dhe nuk i kanë respektu këtë dituri, Allahu mu azze o gjel, u këtë dituri prej zemrave të tyre dhe nuk i bëndo bia atyre njërezve. Andaj, sa më shumë që të tregojmë respekt ndaj dituris dhe bartësve të dituris, Allahu mu azze o neve do të në bëndë të begatëshëm ma dituri. Do të në begatoj neve Sepse jemi duke folë për një ditori që ka të bëjmë e ditorinë Allahu subhanu wa ta'ala dhe të pejgamberit Muhammed sallallahu alai sallam e kjo është e shajt. Këtë liber të ndëruar vlezër e kemi speguar me vlezërit tanë që është para 12 apo 13 viteve. Dhe përseri ishte kërkesa e disa hoxalarve të sotëm që atëre kanë qenë në zënës, kërku është editorisë, e sot Hoxh, apo profesor, ka qenë insistimi tyre që të fillëm përsëri me spjegimin e këti libri, pasi që ata vetë e kanë pas, e kanë parë, dhe më të dobin e këtyre këshilave që i kanë përfituar nga këtë liber. Kështu, Bleser, se gjeneratat, sot janë të reja që nuk kanë qenë para 12 viteve, nuk kam pas nuk kam pas rast të dëgjojnë, po ata syje përsëri do ta shpjegojmë këtë libër për shkak të dobis që e ka. Çdo student është i nevojshëm të mësoj këto rregulla. Qoftë ai kërkues i dituris i cili është dituris fetare, por qoftë edhe dituris tjetër të dunjas, këto po ashtu i bëjnë dobi. Vezëndarum, Këtë liber autore fillemisht spekon disa regullat të përgjithshme që gjdo musliman duhet të ketë parasysh. Allahu Azza wa Gjell thot në Kur'an Fette kullahu asli hudhat e bejnikum Keni frikë Allahu Azza wa Gjell dhe përmirësoni raportet mes jush. Pegamberi sallallahu alaihi sallam ka thënë Keni kujdes nga sjellje e këqija me njëri tjetrin sepse ato janë ruajtëse ruajtëse sikur se zhileta brisku i berberit që ruan qimet e flokës qimet e flokëve ashtu po ashtu edhe sjellje e keqe kanë thënë djetarët e ruan në fenë pra shpërblimet i ruan të fesë i humbë shpërblimet <muk> Allahu azza wa jalla ka lafdru pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam duke i thënë "Wa innaka la'ala khuluqin azim", dhe ti me të vërtet je me një grad të moralit shumë të lartë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Un jam dërguar që ti plotësoj moralin e njerëzve." ta plecoj edukatën. Në më thënë ju, atë edukatë që e keni, unë kam ardhur edhe më shumë të avancoj edhe të ja o plecoj. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith nuk ka ndonjë gjë që do të peshoj rënd në ditën e gjykimit më shumë se sa edukata e mirë dhe personi i cili sillet mirë me edukat të lartë ai e mbrin gradën e lartë në xhennet atë gradë që e ka pra një agjerues vullnetar dhe një namazli i cili i falet pra shumë namaz vullnetare. Pra njëri me më, më edukat të mirë dhe me si mesjede të mirë ndaj të tjerve, ndaj besimtarëve të tjerë, do të arrin këtë gradë të lartë tek Allahu subhanahu wa taala. Pra, sjellja e mirë është e shpërblim për Allahu subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall na ka urdhëruar në Kur'an duke thënë wa qulu lin nasi husna. Dhe thuani fjalë të mira njerëzve, mbar njerëzve, qofshin musliman apo jo musliman. I përfshin ky ajet të gjithë. Thot imam kur të biju, thoni pra fjalë të mira në këta jetë, kër e spjegon, thot thoni fjalë të mira dhe shpërbleni ata më së miri dhe qësh ju keni qef dikush me ju shpërbly. Pra kur ti flet me dikën, flet mirë, ke qef që dhaj me ta këtë ty me të mirë, edhe ti po ashtu këtheja të tjerëve me të mirë. Kështu që gjdo njëri duhet të ketë parasysh që duhet të silat mirë dhe të fletë mirë. Qoftë me njëri unë e mirë apo qoftë me njëri unë e keqë. Pa qoftë a njëri i mirë apo i keqë. E jote është që ti të silat shmirë si me vepra, ashtu të dhe me fjalë, qoftë a njëri i u dhezuar në sunet apo qoftë bidatë qi, por duke mos ju në nështruar ati, duke, duke mos ju a bërë qefin ati, nëse ajo është në rrugën e gabuar. Ne, si e mirë, por nëse është duke vepruar vepra të këqia, nuk e përkrahim në atë gjë, nuk e apim përkrahje në vepra të këqia, kurse si e mirë, do më thënë në cilë e mirë është e kërkuar me gjithë njeri qafti mirë, apo i keqë, qafti dhe zuar, apo i devjuarë. Dhe po ashtu dietarët janë bazuar në ajetin Allahu ta azza wa kur Allahu subhanahu wa taala e ka dërgu Musajnë dhe Harunin të dytë pejgamber të dytë vlasër kanë qen i ka dërgu të faraoni dhe dhjetë që faraoni kush ka qen a i cili ka pretendu se është zot ku ka njëri më të keqë qësa a i cili pra me vetë e ti i bën shirkë Allahut subhanahu wa ta'ala Dhe Allahu Azza wa Jall ka thënë, ku i ka dërgu, fa qul lahu qawlan layyina. Dhe thuani ju të dy faraonit fjalë të buta. Me qëllim që të afrojnë në fenë e Allahu subhanahu taala dhe të udhëzojnë në rrugën e drejtë që ai të ngren dorë nga devijimi i tij. Andaj edhe nëse është një njeri i devijuar në atma sa faraoni, ju duani me i thënë fjalë të mira dhe mos jell me butësi. Dhe thot Talha ibn Omer i kam thën atas te ti po vin njerëz të mirë dhe njerëz të këqi. Por un thot jam i ashpër më ata njerëz të këqi. Dhe ndonjëherë un flas me ta, domethën më, më ashpërsi. Ky ja ka thënë duke i thënë mos më pro kështu se Allahu na ka thënë në Kur'an wa qulu lin nasi husna dhe thu dhe ju thuan e njerëzve fjalë të mira. Dhe Allahu na ka urdhëruar kështu me pa besimtarë qofshin ata krishterë apo çifut e çka ta merr mendja thot me një besimtar. Dhe po ashtu njëri prej selefëve ka thënë kur ka shku njëri me këshillu një halife dhe ka ngrit zanin atin dhe ati halifes Dhe e khalifja e ka këthuja të i duke i thënë, Allahu Azza o Gjell i ka tërgu dy njërës më të mirë se ti, të një një ri me i keqë sa unë. I ka tërgu Musajnë dhe Harunin të faraoni dhe i ka thënë me gjithat din, dinë, në më thërë thuni ati fjalë të buta se do shta këthehet, do shta u dhezohet. E ti thëtë adin si shikose, si si posilësh ndajbeje. Andaj, kjo vlezët të ndërum është e kërkuar në gjdo, në gjdo rast, pra ne gjatë davetit të silemi me buci, me urci dhe me sile të mira, sepse vetëm kjo sjell rezultat dhe kjo sjell afërsi me njëri tjetrin dhe vetëm kjo i zgjidh problemet. ë uh, Thot një njerëj Vetë abein vetë thot i thash Abdullah ibn Abbasit të një mushrik një pavesimtar sillën e mirë me mua edhe me qka më përshëndet thot çka më këshillon si t'ja bëj thot mua thot ibn Abbas i ka thonë edhe faraoni të më kishtë thënë fjallë të mira, do të e kështë këthi po ashtu për thëtë me fjallë të mira. Dhe transmiton nga Ibn Abasi Radelan Huma, se ka thënë, po të më kishtë thënë fja, faraoni mu, barek Allahu fik, Allahu ashtof të ashtofë bereqetin, Allahu të begatoftë, do të e kështë këthi edhe unë ati edhim po ashtu edhe ty. Pra, sjele e mirë, ajo është e kërkuar prej besimtarit. Transmetohet nga Muadhi ibn Jabal, një njerëz kaq të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i ka thënë: "Më këshillo." Ose më falë, Muadhi ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: "Më këshillo." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë: "Qëndro i u udhëzuar në rrugën e drejtë." Dhe silo mirë më njerëzit. Kjo është vëllazër, a din e çka kërkohet për besimtarët. Me qenë i udhëzuar, me zbatu fenë islame edhe me pas edukat si të mirë. Gjdo kush dhe të lakmoj pastaj në fenë të ndë edhe në udhëzimin të ndë. Janë pytur djetarët se qka të veprojmë dhe qka të mësojmë së pari, kanë thënë mësoje një herë edukatën dhe mirësjellën e pastaj çfarë do lënde dhe çfarë do lëmi tjetër që të mësosh i bën dobi vetes ondë dhe të tjerëve. Ajo do të ndikojë të tjerat. Por nëse mungon edukata e mirë dhe sjellja e mirë ti më pas ti edhe atë që e ke atë të vërtet nuk ka mundësi edhe ajo drejtësi dhe edhe vërtetësia dhe udhëzimi yt të ndikojë të tjerat. Dhe për këtë kemi argumenta jetin Allahu Ta'ala ku Allah i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ai duke qenë pejgamber ti po të ishe arrogant dhe të, dhe i ashpër në gju njerëzit kishin ikur prej teje ishin larguar nuk kishin udhëzuar po ta syje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas bereqet jo vetëm për shkak pejgamber llakut por për shkak të së mirë ku dhe Aisha thot për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Sjela e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Kur'ani i cili ka ecur në për tokë pa e ka zbatuar fjalë për fjalë urdhrin e Allahut subhanahu wa taala. Thot njëri prej dietarëve Njeriu i cili sillet të keq dhe ka sjellje të keqe ai pikësë pari, nuk është të rahat, nuk është të mirë me vetëvetën e ti. Nuk është i gëzuar. E urejnë edhe vetëvetën e ti. Dhe aj është një fatkeqësi edhe për gruan e ti. Personi cili ka sila të këqia. Edhe për fëmit e ti. Për fëmit ti dhe ai para se më në shtëpi, familja janë të gëzuar. Në momentin që futet në shtëpi, të gjithë ikin prej tij. Largohen prej tij. Derisa dhe, thotë edhe kafsha e tij që e ka, thotë ik sepse at shumë që e rafa edhe kafshën e tij. Dhe thotë edhe çenin që e ka, thotë edhe çeni ik thotë në skej, të murit nga friga sepse e mshon dhe i mëshon dhe e rre edhe të dhe macën që e ka nëse ka në shtëpidët edhe maca i këpër ti në më dhe njëri vë cili ka sjele të keqe pa dhe me njërësit edhe me kafshet të gjithë i këpër ti edhe njërësit edhe kafshet i këpër ti edhe Allahu Azza wa Jalla thot në Kur'an: "Wala yajrimannakum shana'an qawmin ala an la ta'dilu, i'diluhu aqrabu lit-taqwa." mështë ju dërgoj juve u rejtja që e keni nda një populli që ju t'i bëni atyre pa drejtësi. Por si do një drejtë, sepse kjo është pra më afer dhe vëqëmërisë. Nëse keni problem pra me një popull, e ureni një popull, keni pra probleme me ata, jeni në luft me ata, janë një popull pra pabesimtar, që me cilët dhe unë thëmë besimtarët, ma ata pabesimtarë, ka në urejtje. Por, moshtë kjo urejtje, moshtë dhe ju dërgoj juve që ju të sidhën i keq me ta. Që të sidhën i padritsisht me ta. Qofshin ata e popull, që ne me cilët pra kemi urejtje, apo kemi armicësi, apo jemi në luft me ta, apo kemi qenë në luft me ta, nuk në lejohet neve që ne shka ku që kemi ndaj tyrë dhe ata ndaj neve që ne të silëmi keq dhe të silëmi pa drejtsisht por të duhet të silëmi me drejtsi por në parasu se kush është sepse drejtsi e avlezat të dashur edhe me armikon të ndë bëho i drejt që kjo është e pëlqyjer edhe do të lafderohesht edhe për e tyre për këtë veprimë. Kurse padrejtësia është e urrëtur nga çdo kush pa parasysh se kush të jetë ai. Thotë Sheikh Al-Islam Ibn Taymija, "Ky ajet thotë ka zbritur për shkak të urrëties dhe armiqësisë që kanë pasur muslimanët me pavesimtarët." dhe është një urrëtitje që Allahu Azza wa Jall e ka përmendur në Kur'an. Është një urrëtitje e kërkuar në këtë rast. Por të, të kjo urrëtitje që e keni ndër atyre mos ju bëj juve që ju të silleni me ta të, të me pa drejtësi edhe me sillje të keqe. Kështu që në këtë libër vëllezër të nderuar, pra fillimisht do të flitet për sjellën e mirë të besimtarit dhe po ashtu për shejtrin e besimtarit dhe mbrojtjen e nderit të besimtarit dhe do të flasim për gjëra që e prishin këtë sjellë të mirë, sikurse që, që janë gibeti, që është të përhapur pra me të madhe në mesin ton. Dhe dyta po ashtu, do të flasim për sjelen e mirë me djetarët, më me më mësusit tanë, sepse ata janë të rashikimtarë të pejgamberi sallallahu Allahu a.s. Ata për në mësojnë neve gjerat që në afrojnë të kallahu dhe për gjërat që na afrojnë në xhenetin Allahu ta azza wa jall dhe për gjërat që na largon nga zjarri i xhenemit. Dhe duhet që ti mbrojmë dhe ti ruajmë shenjtërinë e tyre dhe ta dim pra ë vlerën e tyre dhe të largohemi nga çdo fjalë të keqe ndaj tyre. Dhe kjo kërkohet pra për çdo muslimani për shkak se Allahu subhanahu wa taala thot në Kur'an yerfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat Allahu azza wa jall i ngrit në gradat e larta, atat të larta ata të cilët kanë besuar tek Allahu azza wa jall dhe po ashtu edhe dietarët. Pa thasyje, jemi duke fol për një shenjtëri në përgjithësi ndaj besimtarët dhe në veçanti ndaj dietarëve se kështu e ka veçuar edhe Allahu Azza wa Jall. I ka veçuar dietarët prej besimtarëve. Pra i ngrit besimtarët, por edhe dietarët po ashtu do të thonë në gradë edhe më të larta se sa besimtarët. Dhe thot Allahu Azza wa Jall, thuaj a barazohen ata të cilët dinë dhe ata të cilët nuk dinë? pa dyshim që nuk janë të barabartë. Dhe zëmë të rumë, me folë për besimtarin, me bëgjë besimtarin, është haram, është më të mëkat, por me bëgjë gjibet djetarin, hoxën, haram është edhe më i madhë. Për shkak, vlerës dhe shëjtë rritë që e ka të ka Allahu subhanahu wa ta ta'ala. Shikon edhe se çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot me një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmend të të njëri me bo zina me dhjet, pra i me dhjet femra, nuk është më keqë se sa me boj i me vajzën e kushis. A shifë një dalimin. I moralitet e dytë, të mos të dy veprimet, por për shkak afërsisë, për shkak se ti duhesh më mbrojt atë, o më thon. E ki kuishi, më kati është edhe më i madh, sepse ke tradhtuar në atë vend ku ti është ti është, është besu ti. Po ashtu thot Allahu Azza wa Jall, "Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Gjatë hajjit, gjatë kohës i ihramit, gjatë kohës muajve të shajt, apo vendit të shajt, nuk lejo që njëri me bo vepra të shëmtuara, vepra të ndaluara, apo me, për, me përdor fjalë, të ndyta, sepse më katë është edhe më i madhë, se sa në vend e tjera, përshka këshenjë të rrisë të vendit dhe përshka këshenjë të rrisë të kohës, edhe si pas kësaj, djetarët kur kanë folë, do më thënë që për gjobat apo për dënimet që i vendosen atyme njërezve që gjatë haqit, gjatë i hramit, që i shkelin këto regula fetare që në kanë daluar Allah Azajqel, pra dhe gjobat janë më të ashpra, dhe dënimet janë më të ashpra. Ajë më katë edhe diku tjetër është haram, por në ato vende është edhe mëse indaluar. Po ashtu pra, edhe më kate dhe sile e keqe, daj këtyre dietarëve, kështu konsidero të kallahu subhanahu wa ta'ala. A njëri cili, sile të keq me dietarët, a i mëse pari, i ka shkelur dispozitat, nda një muslimanit. Pra, ka fol për nderin e një muslimani. Tjetra, ka fol për nderin e dikujt i cili është më i malë se aj me ditori. Apo ndo është edhe me vite. Kemi hadithe që na të regon pejgamberi së që ne duhet mi respektuat atë cilë janë më të mëdhaj se në qoftë në mosh, apo qoftë në ditori. Ata djetarët kanë të drejta tjera, kanë të drejta se janë bartës se libri të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe ata kanë të drejta tjera, me hadithë tjera dhe me ajetë tjera, sepse janë djetarët se cilët e zbatojnë fjallin Allahu subhanahu wa ta'ala dhe janë prej të afrmëve të Allahu të azzawajal. Për këtë arsye, është edhe kjë liber që në aspegonë se si të si lëmi me djetarët, me regullat që në kam surë Allahu Azogel dhe pegamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Në fakt, sot jemi me një kohë që ka shumë kvantitet e më pak kvalitet. Me numër shumë besimtar, shumë të rritë të udhëzuar, Por jo edhe me edukat të odhëzuar me edukatën islame shka kërkuar Allahu dhe pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi sallam. Ku gjitha kush ndoshta nuk i ka mësuar këto gjera, jo është të futur dituris për shkallës së dhejt e jo për shkallës së parë. Edhe i ka nikur shumë gjera gjatë këtyre shkallëve. I ka nikur shumë gjera dhe ai nuk e shef se këto këto çka i kanë ikur. Andaj ata të cilët i kanë mësuar këto shkallë e din që ai se çfarë gafe është duke vepruar dhe çfarë gabime është duke vepruar dhe çka është duke fol në emër të dinit Islam, duke i shkelur dietarët dhe duke i tejkaluar diturinë e dietarëve, e duke menduar se është duke e fol të hakun dhe të drejtën, e kjo padyshim aty nuk i bën dobi dhe është të përgjegjës بر الله سبحانه وتعالى بر اللَّهِ مَعَزَّ وَجْلٌ نَتَرْهَقْ فَمَنْ وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصْرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْؤُولَةَ ذِمْوَسِيُّ اللَّهُ nuk thot veç mos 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 fol, mos flit, por mos u ças, mos hyj në atë në atë gjë. Sepse në atë gjë që ti nuk ke dituri, Sepse edhe veshi edhe të shikuarit çdo gjë, çdo gjë mëtyre trupit do të logaritet në ditën e gjykimit. Allahu na uzoft dhe na i falë të mëkatet dhe na përmjësoft gjendjen tonë امين امين والحمد لله رب العالمين